Rritja e tarifave të energjisë elektrike nga 1 prilli mund të mos i prek ambisorit, por vetëm bizneset. Në një përgjigje për atë vend, qeveria njoftoi se do të subvencionoj familjet, por pa treguar deri në çmas e në çform. Ky qëndrim i qeverisë vjen një ditë pasi zyra e regulatorit për energji konfirmoi propozimin për rritje të tarifave të energjisë elektrike për 15%. Edhe këto vet do të subvencionojnë familjet dhe veçanërisht do të ndihmojnë familjet në nevojë. Vendimi për masën e subvencionimit dhe burimet e financimit do të merret pas vendimit për strukturën tarifore nga ZRE. Në përgjigjen e saj, qeveria nuk përmend subvencionim të ri për bizneset. Gjatë vitit 2022 në shqyrtimin në kaluar tarifor, kemi subvencionuar të gjithë qytetarët e të gjitha bizneset në tarifat e tyre të energjisë. Mbi 400.000 shtëpi kanë përfituar mbi 63 milion euro nga subvencionimi faturave të energjisë elektrike. Asnjë biznes nuk ka pësuar fare rritje në fatura, pasi janë subvencionuar me mbi 26 milion euro. Në llogaritjen për tarifat e reja të energjisë janë përfshirë 19 milion euro të pashpenzuara nga 24.6 milion euro që qeveria ndau më 11 janar. Ndërkaq qeveria duhet të marrë një vendim për ridestinim ose rishpërndarje si subvencion të rreth 16 milion eurove të pashpenzuara nga 20 milion eurot që ja kishte ndarë KEKU-t më 29 dhjetor për sigurinë e furnizimit për periudhën 1 janar-15 mars.